Kryeministri Edi Rama dhe drejtori i ushtrisë Ardian Çelej sfinktuan punimet në zonën informale pas kuqan Babru Bathore për ndërtimin e rrjetit të ri 20 kV të energjisë elektrike nga 6 kV që ishte më parë, si dhe linja të reja ABC, të cilat mundësojnë që humbje teknike në rrjet të zbresin në 8%. Kryeministri Edi Rama tha se kjo zonë është modeli më i mirë se si kontributi qytetar për formalizimin e sektorit energjisë elektrike, por u rikthe sërish atyre në formën e investimeve. Gjithsekush ta ndjej vlerën e investimit që bën duke paguar energjinë elektrike. Nuk është taks, nuk është një pagesë që shkon në drejtim pa ditur, por është një kontribut financiar që po fuqizon një kompani që e gjetëm në agoni dhe që po mundëson normalizimin e jetës vendit në këtë sektor strategjik. Drejtori i OSHE-s tha se investimi në këtë zonë prej 1.7 miliard lekësh do të përmirësojë ndjeshëm furnizimin me energji për 80.000 banor të saj. Ndërtojmë 180 gabina dhe po montojmë 3500 shtylla. Do bëjmë 6 fidera të ri. Jemi në një zonë ku aktualisht humbjet janë 45% dhe ne parashikojmë me mbarimin e këtij investimi humbjet teknike të zbresin 8%. Është rritur aktimi në krahasim me periudhën aktual të njëjtën periudhë të 2014 116%. Vedem këtë zonë kemi pasur mbi 11.000 akt marrëveshje. Rrjeti i ri i cili eliminon vjedhjet përmes lidhjeve të dy fishta, pritet të bëhet eficient duke nisur nga fundi i këtij viti.